Man rabbukum. Kush ke zoti jot? Kujna ja ktheve shpinën? Kujna harove këtë dunjo? Për një dunjo të kalë, vëllezër, që s'ki qara pa elan. Nuk ka qare. Nuk ka njerëz ka jetu magat. Nuk ka shpirt që ka është i kryum para Gjibrilit a.s. Gjallë është, s'ka qare pa vdek. Mikaili gjallë është, s'ka qare pa vdek. Ka thonë pejgamberi a.s. Israfili është hunxhët kam kryq, kur qohët toka e qiell janë nën zogun e kamës. Aq në dhe janë krijesa, s'ka i qare pa vdek. Kush je ti? Nesër pra këto pyetje ki. Kush ke zoti jot, a e njoftë Allahun tant? A ju rujt e shirkut? Dhe me ndinuk, kush ke feja jote? Vlerësoj Islamin. Shpreso se Allah ka me të falë. Dija kimeti kësaj feje se Allah ta merë. Dhe nesër vërosësh vetë si një trup për në gjehennem për gjithmonë. Allah i në rujt. Dhe e treta vëllezër, kush ke thirë si fundit të ju? Men nebi jukum. Cilo është pejgamberi juve? 3 pyetje vëllezër, nuk janë 300 pyetje me marrë lejen e kamionit, apo e tramvajt, apo të bosh pilot. Sa gëzohen njerëzit kur thonë do të qorosi fshatin tërshat se gjali më është bo pilot. Për çfarë? Po në dynjat se ndoshta me fluturimin e parë e humbi jetën. A neve Allah shumë pak në ka li vëllezër. Vend kun sajid. Bëhu rabi Allah në sejgjde, ku shumë shumë. Kjo dynja shkurt, pa ibadet kafshje. Pa ibadet s'ki vlerë të Allah. Vetëm me ibadet keme qenë nderuar.